I'm a break, you see? A ka mundësi qetësi? Fish and chips. Fish and chips. Eh? E Baby G, si vina ne? E, fish and chips, please. Eh? Fish and chips. Fish and chips. Chips me mish qingji sot. Fish and chips. Atëherë. S'ka këtë jam. Atëherë. Po qa krizi të është zotë. A ka mundësi qetësi maksimale? Me të hopa, vlla, me të majtë hopa je. Për zotin edhe i llafe fol, nuk të flas më. Ta them. Please. Tashi, banor, vetullat janë gjysma e bukurisë. Ndaj sot, për ju, vjen Daka Studio për të realizuar teknikën Fluffy Brows, teknika më natyrale e punimit të vetullave, për një pamje të butë, të freskët dhe perfekte. Mund të shkoni në dhomën e grimit. Është për ne, është për ne. Ha? Është për gocat. Hiqi ato, hiqi ato, hiqi ato. Gëzohem Juela, kënaqësi. Daka. I futu budalla. Po tani çfarë do bëjmë me vetulla? Do bëjmë me bëjmë ju? A mund ta bëjmë vetëm vajzat apo dhe çunat? Jo, vetëm vajzat. Janë të mijat. Mi ka lanë axha ato, thuj, mi ka lanë axha ato. Po, mirë, Okej. Mirë, ça bone ti? U, sa bukur. Si ke qenë? Si e kështu kaq i fryrë? Që ke shumë i fryrë. Shëndoshem, shëndoshet njeriu në ti edhe nga kjo. Prit se duhet vesh dhe barkun një çik. Se kemi dhe bark. Kujdes. Edhe më, edhe Kemi dhe çik, kemi dhe çik bark. Prit se ka. Kjo është të imitosh. Aktorët nuk bullizojnë, aktorët imitojnë. Hesi, hesi, So are you. Nëse aktorët bullizojnë. Qa më lëndi për verior, Kris? Kris! Kris, hajde këto, Kris! Edhe ne do t'i bëjmë Qa më lëndi për verior? Foli se jam sentimental. Qa më lëndi për verior? Po bëjnë dhe bark. Ai është bullizëm. Po pra, Ai është bullizëm. nuk është mirë, mi ka lanë axha, axha jem. Qa më lëndi për verior? Ka fitu 5 fushata elektorale. Mi ka lanë Ai për është fitore këtë. bullizëm. I bullizëm. Ai është bullizëm. Bullizëm. E bëre ti dhe ata dy tjerët. Ty natyra ka bullizëm. I bullizëm. Jeni të lujtë mensh. He? Bravo, mirë, pare qëndrim. Bravo. Mi ka lanë axha ato gjaketa. Ka vesh gjaketa. Oh, tash ti po fol për familja. fitores. Tash ti po fol për familja. Ti ka e poxha. Ty s'na. Uf, uf, do të muni keq na se ja ka e poxha. Ja ka e poxha, ua. Ja, thot ai, thot ai, ai legeni kore, aty se kush i është axha kore, jem, ai legeni aty. I kurani. I kurani. Ai legeni aty. I kurani, dil jashtë, dil jashtë, dil jashtë, dil jashtë. Antivler, antivler. Ja ke zonë vendin dikujt me vlera këtu.